Temperaturat kanë vajtur 38, 39, 40 gradë, po ndihet shumë herë më tepër, edhe 27, 28 gradë. Kush janë propozimet, kush janë kërkesa që Partia Demokratike i bën sot qeverisë për të marrë në mënyrë emergjente? E para, shkurtimi përgjithshëm i orarit të punës, si në sektorin publik, ashtu edhe në sektorin privat, maksimumi deri në orën 13. Këtu sigurisht mund të përjashtohen sektorë si shëndetësia, policia, ushtria, zjarfiksit, apo çdo strukturë tjetër që ka karakter emergjenca. 2. Të sëmurët kronik, gratë shtatzana të punojnë me orar të shkurtuar ose të punojnë nga shtëpia. 3. Sektorët që punojnë në ambjente të hapura, si që është për shembull sektori i ndërtimit, të konsiderohet pra që të punojnë me orar të shkurtuar ose edhe pezullimi i plot i punës gjatë ditëve të nxehta. 4. Mbyllja e çerdheve dhe kopshteve publike dhe private, por duke siguruar që njëri prej prindërve të qëndrojë me ta në shtëpi për të përkujdesur. 5. Për pensionistët që jetojnë vetëm, apo për personat me aftësi të kufizuar posta shqiptare të marmasa për dërgimin e pensionit apo pagesës së pakut në shtëpi, pa kosto shtesë financiare për qytetarët. 6. Ngritja urgjente e grupeve ndërinstitucionale në nivel bashkie, të përgjigjes së menjëhershme për të gjithë personat me aftësi të kufizuar, pensionistët apo kategoritë të tjera në nevojë, për çdo nevojë që ata mund të kenë, si për të bler ilaçe, pazar ushqimor, asistencë në banesë dhe duke vendosur edhe një numër kontakti falas për çdo qytetar që do të ketë nevojë për ndihmë dhe asistencë.